Përshëndetje të gjithëve, unë jam Sibora Bidri dhe bashkë do të jemi në News Hour e nisim të hapësirë informative me zhvillimet kryesore. Edhe këtë 21 janar, për herë të 13, Partia Socialiste dhe familjarët e viktimave janë bashkë dhe kërkojnë drejtësi. Optimizmi i tyre është rritur nga një vendim i gjykatës së Strasburgut, që së fundmi e ka quajtur ngjarjen një krim shtetëror të pahetuar, por shpresa e të gjithëve për drejtësi mbetet spak. Qeveria u treguaj ashpër ndaj prokurorisë të Tiranës, të cilën e quajti frikacake dhe pa shtyllë kurrizore, pasi e ka mbajtur dosjen të arkivuar. Vetëm familjarët e tyre. Fëmijët janë 13 vjet më të rritur. Prindrit 13 vjet më të plakur, socialistët 10 vjet në pushtet dhe drejtësia 7 vjet e reformuar. Në tok, prej 13 vitesh, Alex Nika, Fejk Myrtaj, hekuran deta dhe Ziver Veizi. Të gjithë janë sërish bashk, me të njëtin peng si 13 vjet më parë. Kërkojnë drejtësi. Qeveria kësaj herë është më optimiste, por një herazi edhe më kritike për sistemin e drejtësisë. Tani presim drejtësinë e munguar, por jo nga magistrat frikacak. Nuk mund trim pengi disa magistratve u nuk brenda sistemit. Vendimi i fundit të gjykatës së Strasburgut që e qua 21 janarin, një krim shtetëror të pahetuar, është për kryeministrin, një dritë shpresë në fund të tunelit. Vazhdojnë të flenë, paturpësisht, mbi dosjet e zverdhura të krimeve shëmbullore, ku 21 janari mbetet krimi i krimeve dhe prova më ulëritëse edhe e nevojës për thellimin e mëtejshëm të reformës në drejtësi dhe të antikorupcionit. Rjetimi i 21 janarit ka ngecur me spaku dhe prokurorisë Tiranës. E kush do të rihap këtë dosje, do të vendos gjykata lartë. Por qeveria e thot qartë se kujt do t'ja beson të këtë hetim. Nuk në mbetet vetëse të shpresojmë që gjykata e lartë Republikës Shqipërisë do të vendos me drejtësi në 27 shkurt, dhe dhe lëviz barën e rënd të 20 janarit nga kurrizi pa shtyllë i prokurorisë rrethit gjyqësor Tiranë në duart e spakut. Xhaxhaja Alex Nikës ende beson se spaku do të gjendet se kush e lëshoi plumbin mbi nipin e tij. Topi është në fushën e drejtësisë së shqiptare, shpresa dhe besimin në zemrën tonë. Karafilët e kuq u vendosën aty ku plumbi ju mori jetën, katër protestuesët pa fajshëm. Ishin bashkuar thirrjes së Partisë Socialiste për të marshuar kundër qeverisjes së Sali Berishës, në atë kohë me Ilir Meta në koalicion dhe Lumsin Bashën ministër të brendshëm. Trafikoi 6 makina të vjedhura në Greqi duke ndërhyrë në numrat e shasive të tyre dhe i pajisi me dokumenta false. Kapet 32 vjeçari i Maradona Cenolli. Ndërkohë që janë pezulluar nga detyra 4 punonjës policie, 3 prampikës kufitare të Kapshticës dhe një specialist për hetimin e krimeve në policinë e Korçës. Ata dyshohet se kanë ndihmuar Cenollin të trafikonte makinat e vjedhura. Një 32 vjeçar ka përfunduar në prangat agjencisë së mbikëqyrjes policore. Për shkak se dyshohet se ka trafikuar disa makina, duke shmangur detyrimet doganore në Kapshticë, ndërsa 4 punonjës policie janë pezulluar nga detyra për shkak se dyshohen për veprën penale të shpërdorimit të detyrës, ABC News mëson se në pranga ka rënë Maradona Cenolli, për të cilin gjykata e Korçës ka vendosur masën e sigurisë së arrestit me burg pas kërkesës së prokurorisë. Pas hetimeve nga prokuroria e Korçës, ka rezultuar se Maradona Cenolli ka trafikuar në Shqipëri automjete që rezultojnë të vjedhura në shtetin grek, duke u bërë ndryshime në elementat identifikues, shasi dhe numra serial, për t'i pajisur më pas me dokumente false, me qëllim shitje në vendin tonë. Ndërkohë, Agjencia e Mbikëqyrjes Policore ka ekzekutuar vendimin e gjykatës për të pezulluar nga detyra 3 policët e Kapshticës, Markelian Muarti, Stelio Lushi, Edison Mieli, si dhe Mariglen Azizlari, me detyrën e specialistit për hetimet e krimit në komisariatin e policisë së Korçës. Nga hetimet është arritur të dokumentohet me prova e fakte ligjore se punonjësit e policisë në shpërdorim të detyrës dhe në kundërshtim me ligjin nuk kanë kryer verifikime mbi dokumentacionet e mjeteve, mungesat e prokurave apo autorizime që do duhet të dispononte Maradona Cenolli në momentin e futjes së këtyre mjeteve në territorin shqiptar. Pas arrestimit të 32 vjeçarit, policia ka sekuestruar edhe 6 automjete të dyshuar të vjedhura në shtetin grek me vlerën e 130.000 eurove. Nga ana tjetër,
Agjencia mbikëqyrjes policore po vijon hetimet për përfshirje të shtetasve apo punonjësve të tjerë të policisë në këto veprimtari kriminale. Një 52 vjeçar është vrarë me armë zjarre para ditës së dielës në fshatin Vik të Burrelit. Sipas policisë, viktima është identifikuar si Petrit Kuka, ndërsa autori i kësaj ngjarje është Islam Meta, 63 vjeç. Hetimet paraprake të kryera dyshohet se ngjarja ka ndodhur për arsye se viktima, Petrit Kuka, në vitin 2013, për motive të dobta ka plagosur vajzën e autorit Islam Meta dhe për këtë shkak dyshohet se 63 vjeçari u hakmor, duke i qelluar për vdekje me armë gjahu. Autori dyshuar pasi ka kryer krimin ka telefonuar policinë ka treguar mbi rrethanat e këtij krimi dhe më pas ka kërkuar të vedorzohet. Shërbimet e policisë kanë shkuar menjëherë në vend ngjarje dhe kanë arrestuar autorin 63 vjeçar. Mbetemi në këto zhvillime pas denoncimit të nënës së një të miturë në Athinë, policia greke ka arrestuar një shqiptar 56 vjeç. Ai akuzohet për përdhunim dhe vepra të turpshme me minorene. Një 56 vjeçar shqiptar ka rënë në prangat e policisë greke të dielën, për shkak se akuzohet për përdhunim dhe kryerje të veprave të turpshme me një vajzë të mitur. Mësohet si arrestuari, Kozma Papa, me origjinë nga fshati Dhrovjan i bashkisë Finiq, dyshohet se ka abuzuar me një vajzë të mitur të një familje shqiptare në Athinë. Sipas prokurorisë së posaçme për krimet ndaj të miturve të Athinës, ka qenë një denoncim nga mamaja e vajzës së mitur, që soli zbardhje në akteve që autori kryente me të miturin e datëlindjes 2008. Prej verifikimeve rezultoi se autori hynte në banesën ku abuzonte me të miturën, duke shfrytzuar njohje me nënën e vajzës. E mitura u tregoi hetuesve se autori kryente akte seksuale me të, që në moshën 8 vjeçare dhe vazhdonte ende deri pak para se të bëhej denoncimi. Madje sipas hetimeve, autori 56 vjeçar tashmë i arrestuar e kishte detyruar vajzën e mitur që t'i dërgonte edhe foto intime. E mitura tha se kishte frikë da denonconte fillimisht, pasi shqetësoi për sigurinë e saj dhe të ëmës. Ka qenë nëna e vajzës, që zbuloi rastësisht foton e vajzës në telefonin autorit dhe pasi mësoi se Kozma Papa abuzonte me të bijen e mitur e denoncoi atë në polici dhe prokurori. Me njëherë ajo arrestua nga policia, ndërsa të hënën para dite, pritet të dalë para gjykatës për të njohur me masën e sigurisë. Pas rreshjeve të dëborës, gjysma e vendit është përfshirë nga ngrica dera e ftohtë. Në qarkun e Dibrës, termometri ka arritur deri në minus 13 gradë Celsius. Rrugët janë të ngrira dhe ka një reduktim të ndjeshëm të lëvizjes. Megjithatë, rrugët nacionale janë të qarkullueshme. Moti i keq në fundjavë ka përfshirë disa prej qyteteve veriore. Mëngjesin e së dielës, qarku i Dibrës është zhuar me temperatura ekstrem të ftohta. Në Peshkopi, termometri ka shënuar minus 7 gradë Celsius, ndërsa në Kalan e Dodës, minus 13 gradë. Ndërprerja e rreshjeve u ka dhënë kohë mjeteve borpastruese të avancojnë në hapjen dhe kriposjen e rrugëve. Rruga Peshkopi-Bulqis-Klos është e kalueshme, ndërsa policia vijon të mbajë të bllokuar segmentin e rrugës së Arbrit nga rreth rrotullimi i Klosit drejt qafës së Murrizit, derisa kripa e hedhur të shkrij akullin që ka shtresëzuar në asfalt. Kalimi deri në një njoftim të dytë do të bëhet në rrugën e vjetër, nga Burreli. Aksi Peshkopi Kala Dodës Kukës është i kalueshëm me zinxhir, ndërsa ka pasur probleme në një segment nga qafë Kalaja drejt Vasijes për shkak të erës së fortë. Në bashki Dibër, Bulqis dhe Klos, të cilat kanë qenë më të goditura nga moti i keq, nuk ka pasur probleme me energjinë elektrike. Edhe në qarkun e Kuksit, mëngjesin e së dielës, situata është e qetë dhe pa rreshje. Rrugët janë të qarkullueshme me goma dimërore, ndërsa vijon puna e kontraktorëve për mbajtjen funksionale të akseve. Në disa prej fshatrave, furnizimi me energji elektrike është ndërprerë për shkak të motit. Në fshatin Muriçan të Fushkrujës, rreshjet e së shtunës shkaktuan përmbytje në disa toka bujqësore. Dalja e lumit ishëm nga shtrati shkaktoi problematika të shumta, ndërsa edhe mëngjesin e së dielës, dhjetra hektar tokë vijojnë të mbeten nën pushtetin e ujit. Situata e njëjtë edhe në Juglindje, në Darë, trashësia e borës arrin deri në mbi 50 cm, ndërsa temperaturat u ulën në minus 12 gradë. Rrugët nacionale mbeten qarkullueshme, ndërsa ka ndërprerje të energjisë elektrike në disa fshatra.
Ndërprerja e rreshjeve të dëborës në juglindje të vendit është pasuar nga ulja e ndjeshme e temperaturave. Në zonat rurale, trashësia e dëborës ka arritur deri në 50 cm, ndërsa në zonat urbane, deri në 15 cm. Blerat më të ulta, termometri shënoi në darkë me minus 12 gradë Celsius. Rrugët nacionale të qarkut janë të hapura dhe të qarkullueshme normalisht për mjetet, ndërsa aksi Korç-Dardh qarkullohet vetëm me zinxhir. Problem këtë të diel, mbetet era e fortë dhe ngricat. Rreshjet e dendura të borës izoluan disa fshatra në zonat malore të bashkisë së Pogradecit, Korçës dhe Kolonjës, të cilat që prej së shtunës nuk furnizohen me energji elektrike. Rrugët e fshatrave mbeten të pa aksesueshme për shkak të intensitetit të lartë të borës, ku në disa zona trashësia ka arritur deri në 1 metër. Jemi rikthyer drejt për së drejti në News Hour, vjojme informacionet, ku në fakt do ndalimi tek zhvillimi i ditës së nesërme, ku lideret e vendeve të Ballkanit perëndimor do mbledhen në Shkup në samitin për planin ekonomik miratuar nga Komisioni Evropian për rajonin. Për detaje, duke qenë se ABC News ndodhet me grupin e xhirimit në Shkup, do të lidhem drejt për drejt me kolegen Linda Karadaku. Linda, të përshëndes. Përposa asaj se çfarë pritet të ndodhë nesër në lidhje me agjendën, ditën e sotme, mbrëmjen e sotme, më sakt, ka një darkë që do të shtrohet nga kryeministri Kovacevski për liderët e Ballkanit. Çfarë ndodh në këtë darkë dhe kush e ka konfirmuar pjesëmarrjen? Përshëndetje Sibora, në fakt është shumë interesante nëse shihet mënyra se si po zhvillohet ky samit rajonal, është i ndarë në fakt në dy pjesë. Ajo që presim nesër është pjesa zyrtare, pjesa ku mediat do të jenë të pranishme, është e qartë tashmë, do të fillojë me deklarime në fakt të liderëve të vendeve të rajonit për media, do të ketë një takim të tyre, më pas një takim të liderëve të vendeve të rajonit me zyrtar evropian dhe më pas një konferencë të përbashkët shtypi. Ndërkohë që dita e sotme është shumë interesante, sepse larg syve të media dhe larg syve të publiku do të ketë takime dypalshe. Ne kemi të konfirmuar deri tani nga burimet tona që James O'Brien, ndihmës sekretari i shtetit për çështjet evropiane dhe euroaziatike, do të ketë këtu, pikërisht në Hotel Hilton, këtu ku jemi dhe ku do zhvillohet samiti nesër, takime dypalshe me lider të vendeve të rajonit. Ndërkohë që të gjithë liderët e vendeve të rajonit, me përjashtim të kryetares së ministrave të Bosnjë-Hercegovinës, Borjana Kristo, e cila do t'i drejtohet nesër me video liderëve të tjerë të vendeve të rajonit, të gjithë do t'jen këtu sot pas dite. Dhe pikërisht në mbrëmje, kryeministri Dimitar Kovacevski do të ketë një darkë jo formale, që në fakt do t'jetë në një farë mënyre edhe vazhdimi i takimeve bilaterale që zhvillohen këtu. Është e rëndësishme të thuhet që në këtë samit, si rallëherë, nuk ndodh gjithmonë, i kemi të gjithë liderët e vendeve të rajonit, theksoj këtu do të jetë presidenti i Serbisë Vučić, kryeministri i Kosovës Albin Kurti, kryeministri i Malit Zi Milojko Spajić, sigurisht Kovacevski, i cili është edhe mikpritësi, ndërkohë që mungon vetëm kryetaria e Këshillit Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës, që gjithsesi në mënyrën e saj do të jetë e pranishme. Duhet theksuar se çështja përveç çështjeve politike sigurisht që do të diskutohen në takime dypalshe dhe çështje të sigurisë. Ajo që është e rëndësishme në planin ekonomik është që vetë takimi dhe samiti, të paktën pjesa e nesërme, i dedikohet një plani të quajtur Growth Plan ose plani rritjes i Komisionit Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor. Për të 6 vendet e Ballkanit Perëndimor janë 6 miliard euro që do të jepen dhe janë shumë të rëndësishme për zhvillimin e tyre, ashtu siç në fakt edhe e ka emrin plani. Po për t'ju rikthyer pyetjes suaj edhe një herë, po sot kjo pasdite dhe kjo mbrëmje është shumë e rëndësishme për takimet bilaterale dhe për darkën informale në të cilën kanë konfirmuar e dim të paktën që do të marrin pjesë deri tani. Dim që do tjetë Rama, dim që do tjetë Kurti, dim që Vučić do tjetë këtu pas dite, duhet të mbriti ku pas orës 4, por nuk kemi konfirmim, por as mohim nëse do tjetë në këtë darkë informale. Ndërkohë që nuk kemi ende konfirmim as për kryeministrin e Malit të Zi, nëse do tjetë ose jo. Por ajo që është interesante,
gjithmonë është të shohim nëse Kurti dhe Vučić do të jenë në të njëjtën tryezë. Linda, faleminderit për gjithë raportin dhe sigurisht do të na përditësosh në vijim me çfarë ndodh në këtë paraprgatitje të këtij samiti, po sigurisht edhe ditën e nesërme. Faleminderit. Ne vijojmë informacionet. Dy helikopter britanik fluturuan mbi sheshin Skënderbej në Tiranë në kuadër të bashkëpunimit në fushën e mbrojtjes mes Shqipërisë dhe Britanisë së Madhe. Ky demonstrim shënon edhe çeljen e një sër aktivitetesh të tjera me rastin e 15 vjetorit të Shqipërisë në NATO që do të vijojë deri në muajin prill. Dy helikopter britanik dhuruan spektakël në qiellin e Tiranës këtë të diel. Helikopterët fluturuan mbi sheshin Skënderbej në kuadër të bashkëpunimit në fushën e mbrojtjes mes Shqipërisë dhe Britanisë së Madhe. Ky demonstrim shënon gjithashtu çeljen e një sër aktivitetesh për 15 vjetorin e antarësimit të Shqipërisë në NATO. Përfaqësues i forcave ushtarake britanike e vlerësoi kontributin e Shqipërisë në këto 15 vite e krahaleatëve. So the Royal Navy here today Marina mbretërore ndodhet në ujrat shqiptare me grupin jugor të reagimit bregdetar, e cila përbëhet nga një anije që është specializuar për operacionet amfibe dhe një që shërben si platform për helikopter. Çfarë pat sot është një fluturim i helikopterëve Merlin MK4, duke shfrytzuar dislokimin e mesdhetit lindor. Ne rivendosëm lidhjet stërvitore me Shqipërinë, gjë që përkon me 15 vjetorin e Shqipërisë në NATO dhe një dekadë bashkëpunim me fushën e stërvitjeve të përbashkëta në këtë terren kaq unik dhe mbreslënës. Komandanti i forcës toksore, General Brigade Ilir Xhebexhia, theksoi se përgjatë këtij viti do të ketë gjithashtu stërvitje të përbashkëta mes Shqipërisë dhe Britanisë. Kemi vite që zhvillojmë stërvitje të përbashkëta me ushtrinë britanike dhe si mjet është planifikuar stërvitja me forca speciale. Nuk e besoj që ne tregojmë forcë ndaj asnjë vendi, pasi ne Shqipëria, ju siç e dini, është një ndër vendet që është më, si thosh, më paqësore në rajonin e Ballkanit. Ne nuk është kjo thjesht për treguar një bashkëpunim që ne kemi me ushtrinë britanike dhe për të promovuar vlerat e dy ushtrive tona. Kemi në studio dhe vijojmë informacionet, rreth 4500 banor do të mund të marrin tashmë shërbimin mjekësor në qendrën e re shëndetësore të Libovës. Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Albana Kuçiu pa nga afër qendrën e transformuar, ndërsa tha se kjo qendër do të shërbejë të gjithë banorëve të zonës që nga kontrolli bazë deri tek kryerja e vaksinave. Libova ka tashmë qendrën e re shëndetësore ku do të marrin shërbimin mjekësor rreth 4500 banor. Ministre e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Albana Kuçiu theksoi se kjo qendër u vjen në ndihmë të gjithë banorëve për shërbimet që ofrohen, që nga kontrolli bazë falas mjekësor si dhe vaksinimi. I vjen jashtëzakonisht besoj në ndihmë të gjithë banorëve edhe për shërbimet që ofrohen edhe për pjesën e kontrollit parsor. Sipas ministres, në këtë qendër janë aplikuar deri tani rreth 500 doza të vaksinës kundër gripit te grupet e riskuara, ndërsa vijon kryerja e vaksinës kundër HPV-s për vajzat mbi 13 vjeçe si dhe për gratë moshës 40 deri në 49 vjeç. Ne kemi siguruar dozat e vaksinës së gripit për të gjithë qytetarët që janë grupet të riskuara, fëmijët, të moshuarit. Një vit më parë erdhi si turiste për të vizituar Tiranën, por vajza nga Filipine qëndroi për të dhënë mësim në kryeqytet. 25-vjeçaria thotë se u dashurua me mikpritjen e shqiptarëve dhe vendosi të kthehet për të jetuar dhe punuar këtu duke ushtruar profesionin e saj si mësuese matematike. Historinë e sjell Gerta Vasku. Ajrec Ludo është 25 vjeçe. Për disa muaj shka lënë vendin e saj, ishut Filipine, për të punuar në Shqipëri. E reja filipineze ushtron profesionin si mësuese matematike në Tiranë. Shqipëria ishte për të si një dashuri me shikim të parë, kur erdhi për pushime dhe më pas vendosi të vinte për të punuar. Vitin e kaluar isha këtu në Shqipëri për pushimet verore dhe ja kalova shumë mirë. Më pëlqyen shumë gjëra këtu, duke nisur nga bukuritë natyrore, mirëpritja e njerëzve, ata ishin shumë të ngrohtë dhe mikpritës, si edhe janë njerëz shumë të lumtur. Gjithmonë kam patur dëshirë të eksploroj shtete dhe vende të ndryshme. Shqipëria i ka të gjitha. Ajre që thotë se përputhet shumë mirë me Tiranën, ku ka ardhur verën e kaluar. What is my life here? Duke marrë parasysh se unë jam e re këtu, unë po përballem me shumë sfida, mirë po po mësoj shumë gjëra dhe jam duke shijuar në tjetër kohë.
Për aq kohë që kam etje për të mësuar sa më shumë dhe të argëtohem këtu, do të kem gjithmonë gjëra për të eksploruar. Kohën e lirë mundohem ta shfrytëzoj duke bërë shëtitje dhe duke u marrë me sport. Ndonjëherë luaj tenis me shokët e mi, madje shkojmë edhe për hiking. Në pak kohë që ndodhe në Tiranë, Erja thotë se mikpritja e shqiptarëve e ka bërë të ndihet si në shtëpinë e saj. Këtu në Shqipëri pa diskutim më pëlqejnë bukuritë natyrore, por dua të nënvizoj mikpritjen. Ndihem si në shtëpi këtu. Prej muaj tetor, punoj në Tiranë si mësuese. Kam bërë shumë miq. Teksa është duke eksploruar të gjitha, ushqimin e saj të preferuar nuk heziton të na e tregoj. It's a common thing to eat byrek. Byrek. Vendlindja i mungon, por rikthimin tani për tani nuk e mendon. Më mungoj nishujt Filipine, vërtet. Kultura, koha dhe familja, por këtu gjeta miq që i kam si familje. Për momentin, nuk e mendoj që të kthehem, vetë për pushime do shkoj. Dashuria që japin fëmijët e bën ta dashuroj profesionin e mësueses. Dashuri të cilin e ka trashëguar nga nëna e saj. Gjithmonë kam dashur të bëhem mësuese, nëna ime ka qenë mësuese, kështu që e kam patur në gjak. Është një ndjesi krejt ndryshe, që merr nga fëmijët që mësojnë nga ty dhe të dëgjojnë, në një farë mënyrë rriten me ty. Është një lloj tjetër kënaqësie që merr. Para se të vinte në Shqipëri, 25 vjeçaria filipineze ka nisur të jap mësim fillimisht në vendin e saj, e më pas në dy shtete skandinave, Norvegji dhe Danimark. Dhe përfundon këtu News Hour me mua si Bora Bidrin, por për çdo informacion mjafton klikoni në faqen abc.news.al, ku me vetëm një klik përditësoni me të reja dhe zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. ABC News dhe gjeni edhe në Valter Radios në frekuencën 105 FM. Bashkë ndajemi këtu, miru papsim.